Përshëndetje, vazhdojmë sot përgatitje për testën e maturës, jetë në detyra e 45. Detyra është cila është zgjidhja e ekuacionit rënja katrore x minus 1 është barazi me 2. Zakonisht në test është mirë atë mundësi që ki mundësi do më ma shpejt, atë zgjidhje që e bën shumë ma shpejt. Për shembull këtu kia rezultatet. A-ja, x-i është 1, b-ja, x-i është 3, c-ja, x-i është 5, edhe d-ja, x-i është 7. E kemë thonë edhe në video në kalume, ka mundësi me zgjedhë këto me formullë, për shembull thojmë rënja katrore x minus 1 është e barabartë me 2, po dojmë u liru për rënjes katrore, e ngritëm katror, edhe kemë rënja katrore x minus 1 në katror, është barazi me 2 në katror, rënjët katrore largohen, për x minus 1, kur del për rënjët katrore, del si vlerë absolute, si x minus 1, ma e barazi me 2 në katror, është 4, kur të liromi për vlerës absolute, del plus minus x minus 1. Për nivele pak më të larta, nuk kuptohet pse është kjo plus minus 1, nuk gëzon me dalë vetëm me plus minus 1, se ka mundësi, ka njëherë nëse x-i kishte numër negativ, po thëmë minus 5 ose minus 6, atëherë kur del minus 5, minus 6 është minus 6. Minus 6, për rënjës katrore nuk ka mundësi me dalë numër negativ, kështu që del tash e zgjedhëm këtë detyrë e zgjedhëm, pra kemë. Edhe këtu janë dy zgjidhje. Tash e bën zgjidhjen e parë me plus, e kemë x minus 1 është e barabartë me 4, plus 1, x-i është e barabartë me 4, plus 1 është 5. X-i barazi me 5, që po është zgjedhje, c, x-i barazi me 5. Vetëm për ilustrim, ka mundësi edhe minus x minus 1 barazi me 4, minus x plus 1 minus x barazi me 4, edhe me minus 1 në qesëm në tonë, e ke minus x është barazi me minus 5, pra x-i minus x 4 minus 1 është 3, e shumëzoj me minus 1, x-i është barazi me minus 3. Minus 3-shi nuk ka mundësi më konë zgjedhje, pse se në qëse është minus 3 minus 4, rënja e minus 4-shit nuk është 2, po janë si opcione 1-2, kështu që ju e merrni vetëm se është të caktimi domenit funksionit, zgjidhjet që ti barazimi janë për çdo x minus 1 që janë më të madhe ose barabartë me 0. Pra x-i do të më konë më e madhe ose barabartë me 1, nëse është x-i negativ, do më thonë nuk është zgjidhje e ekuacionit. Kështu që zgjidhja është x-i është barazi me 5. Pra, shkurt e shqip, nëse doni me provu, vetëm i zajnë sa vlerat. X-i 1, 1 minus 1, 0. 0 nuk është barazi me 2. X-i 3, 3 minus 1, rënja katrore 2 nuk është barazi me 2. X-i 5, 5 minus 1, 4, rënja katrore 4, edhe që kjo është zgjidhja për detyrën e 45. Vazhdojmë tash një detyrë tjetër e kemë. Është dhënë një funksion y barazi me
a thyer për x, po cili funksion do të fitohet nëse pika, që kjo pika P me koordinatat -3, minus i takon pjesë e këti, ku është x është -2, -1, -2, y-3, 1, 2, 3. Kjo forma është kështu diçka. Vetëm tash po kërkohet me gjetë a-jen. Ekuacion me njët pa njohur, ky një ekuacion, në qëtë nuk është e njohur a-jen, këtu i kitë njohën pikën x edhe y, që x-in edhe y-in i zavendëson këtu, edhe e gjon a-jen edhe fitohet grafiku i lakurës i funksionit cili e takon këtë pikë. Pra pika P i ka koordinatat x-in e ka -2, y-in e ka 3, qëto x minus 2 dhe 3 i zavendëson të funksioni, edhe kem y-in është barazi me a thyer për x, i zavendëson x-i është e barabartë me y-in është 3, është barazi me a thyer për x-i është -2. Tash është e panjohur është a-ja, pra shumëzojmë me -2 këtë barazimin, -2 shme -2 li eliminohet, a-ja është e barabartë me kem 3 herë -2, pra e kem -3 herë 2 është 6, a-ja është 6. Kur e kem gjithë këtë shprehje a-jen, atëherë vetëm që vlerën për a e zavendësojmë këtu, edhe funksioni është caktuar. Y është barazi me a thyer për x, a-jen e gjetëm -6, pra kem -6 thyer për x, ose -6 thyer për x. Tash, ki mundësi mu me provu, a është që kjo zgjidhje, a është që kjo pika -2, 3 zgjidhje e takon qëti grafiki, qëti funksionit. Kur të zavendësoj shto x-in, për x-in -2, y-in është e barabartë me -6 thyer për -2. Edhe të pjesëtimi, njëjtë sikur të shumëzimi, vlen rregullat e shumëzimit. Minus herë minus është plus, 6 pjesëtuar me 2 është 3. Që koordinatat 2, -2 edhe 3. Edhe për vazhdojmë edhe një detyrë. Detyra e 46, 47 është cila është prerja bashkësive A dhe B. Bashkësia A është barazi me 1/6, edhe bashkësia B është 3/8. Çka në kupton? Kjo 1/6 edhe 3/8. Se këtu zgjedhjet janë A-ja, A prerje B është e barabartë me bashkësia njëshit që të rin 3, B-ja A prerje B është e barabartë me 3/8, C A prerje B është e barabartë me 3/6, edhe D A prerje B është e barabartë me 6/8. Tash, çka po kërkojmë na? E kem një bashkësi A edhe një bashkësi B. Bashkësia A
bashkësia B. Në qoftë se mendojmë që bashkësia A e ka vetëm 100 edhe 600, 1 edhe 6 bashkësia A, edhe bashkësia B 3 edhe 8, shifët që asnjë prej këtyne nuk janë zgjidhje të detyrës. Pse? Se këto mënu që A-ja janë të gjithë numrat pej 106, 1, 2, 3, 4, 5, 6, a B-ja janë gjithë numrat prej 300, 400, 500, 600, 700 edhe 8. E tash, kur janë qëto bashkësit, atëherë ka mundësi me dalë për njërën për qëtëre zgjidhjeve. Pra shka bojmë? E paraqesëm për bashkësinë A. Çka është bashkësia A? Është 1, 2, 3, 4, vetëm e këshyrëm çka është prera. Prera çka janë të përbashkëta? E kem 300, që ka është 300, 400, që ka është 400, 500, që ka është 500, edhe 600. Pra kem 3, 4, 5, 6. Një, 2, 3, 4, 5, 6, largon 600, edhe këtu kem 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çka është prerja? Prerja është ajo çka është e përbashkëta. Pra, mes bashkësisë A edhe mes bashkësisë B, ajo çka është e përbashkëta. Pra, ajo numra 3, 4, 5, 6, ose që kanë shkru këta, prej 300, deri në 6, A, prerje B. A, prerje B. Ku është pi 300 deri në 6, e këshyrëm që kjo është 6, edhe që kjo është zgjidhja e detyrës. Se në ka njerë, do shë mu familiarizu me këshyrë qëka është, si është të dhënë detyra, që shënë zgjidhjet, se ka njerë, ndo teste ka njerë lirë edhe do gabime, por në që se detyra është me gabime, që për shembull nuk ka pas zgjidhje, ajo ju pranohet si cilin nxënës detyrat edhe pit japën. Ju faleminderit për vëmendjen, shihemi në video tjetër në skajime tjera. Përshëndetje.